dita botërore e sindromit Down shënohet çdo vit me 21 mars për të simbolizuar veçantinë e personave që kanë këtë sindrom. Për ta shënuar këtë ditë, në të gjithë botën organizohen ngjarje të ndryshme. E në vendin tonë, Down Syndrom Kosova ka organizuar një sër aktivitetesh për të cilat më shumë na tregoi Rioada Stanovci. A mund të me tregoni se ku po gjendemi momentalisht? Po, pa tjetër. Atëherë për momentin po gjendemi tek punëtoria e kartolinave në shoqatën Down Syndrom Kosova, ku antarët tonë personat me sindromën Down janë duke i punuar kartolinat, cilat janë kartolinat të punuara punëdore. Vlen të theksohet se me shitjen e kartolinave ofrohen mbështetjen shërbimet që shoqata i ofron për fëmijët dhe territorit me sindromën Down. Për çfarë arsye janë duke i punuar ata momentalisht kartolinat? Atëherë këto kartolina për momentin janë duke u punuar për shitjen për nder të 21 marsit, pra 21 marsit shënon ditën botërore të personave me sindromën Down. Në kuadër të ditës botërore të sindromës Down shënohen aktivitete të ndryshme, një ndër to është aktiviteti një kartolin për ty, e cila pra do të bëhet shitja e kartolinave në institucionet edukative arsimore dhe në institucionet të tjera në nivel vende. Pra me shitjen e kartolina po e theksoj edhe një herë, ofrohet, është një kontribut i vogël për të tjerët, më ofrohet mbështetja për shërbime që ofrohen tek shoqata Down Syndrom Kosova. Pra, njëra prej këtyre aktiviteteve është punimi i kartolinave që bëhet nga fëmijët me sindromin Down. Apo më tregon që shek i emrin? Arbesa Fauqi. Arbesa, çka i të punu këto? Kartolinat. Me ko një të i punu kartolinat? Me shek e me shushe. E për çka i të i bu këtu kartolina, apo më tregon? Shitav. Për shite kartolinat. E për qëfar dite? Ju dhe mojë finë të vërgjëllë. Kartolinat shumë të bukura, të punuara me dashuri e përkushtim, tani janë gati për shokët, shoqet dhe qytetarët e tjerë që duan t'i blenë ato. Si vjet, motoja e ditës botërore të sindromit Down është ecë me këpucët e mia, duke mbartur kështu mesazhin për sfidat që kanë personat me këtë sindrom. Ata shfaqin shumë dashuri, dhe për këto arsye i bëj njerëzit që të afrohen me ta. Kjo dashuri nuk mungoi as nga fëmijët e tjerë, të cilët ishin shumë të lumtur dhe të emocionuar për t'ju bashkuar aktivitetit të organizuar. Lumturia vërehej në fytyrat e fëmijëve, të buzëqeshura e të mbushura me shumë gëzim. Këtu së bashku jam me nxënësit të shkollës Shamel Batallit, cilët do të na tregojnë më shumë për arsyen që ka ardhur sot këtu në shesh. Apo më tregojnë pse keni ardhur sot këtu? Unë me klasën tim sot kam marrë këtu në shesh për të shënuar ditën e fëmijëve me sindrom Down. Çka keni punu për ndër kësaj dite? Unë kam punuar një kartolin dhe klasa, kemi ka punuar ka një kartolin për fëmijët që janë me sindrom Down. Pse i keni punu këtu kartolinat? Kush më tregon për jush? E kena punu kartolinat për ndërt aty në edhe mi ju jep ma shumë shpresa dhe dashuri së ndetje. Keni na i përësi për fëmi tjetë që janë të nga shiku? Duhet të jepim dashuri dhe t'i besojmë fëmijëve me sindrom Down. Ja, po më tregon çka ke punuar aty? Unë këtu kam punuar një kartolin për sindrom Down dhe sot zita fëmijëve sindrom Down dhe ne duhet t'i përkrojnë, t'i japim dashuri dhe shumë të tjera. Bravo. Bravo, ju përgëzoj shumë për punën që e keni bu, edhe kaloni sa më mirë. Durimi kartolinave i mbushi me shumë shpresë fëmijët me sindromin Down dhe i bëri ata të ndihen pjesë e grupit të fëmijëve.
muzika, kartolinat, pikturat, janë vetëm një pjesë aktiviteteve të organizuara për këtë ditë. Mirpo, qëllimi të gjitha këtyre ishte i përbashkët, të rrisim vetjen rreth sindromës Down dhe të kuptojmë se të gjithë jemi të ndryshëm, por të barabartë. Prandaj, të gjithë duhet ta duam njëri tjetrin dhe të pranojmë veçantinë e secilit prej nesh.